Kryeministri Edi Rama nuk do rriqet nga ideja që KFOR të kontrolloj veriun e Kosovës, teksa deklaron se Albin Kurti gaboi. Gjatë interpelancës, Rama shpreu kritika ndaj Kryeministrit Albin Kurti, dhe nënvizuar se qëndrimi që po mba në lidhje me dialogun me Serbin është për konsum të brendshëm politik, ndërsa Shqipëria është zë i fort në Bruxelles dhe SBA për Kosovën. Madje Rama shkoi më tej duke thënë se Kurti po sulmon qeverinë e Shqipërisë, pikërisht për politikën e tij elektorale. Të mos harrojë askush kur këtë akt e bën Shqipëria, zëri së cilës është më i dëgjuar dhe më i respektuar kur flitet për rajonin, e sidomos për marrëdhëniet Kosovë-Serbi në Bruxelles apo në Washington. Kjo që bëm ishte më shumë se sa një deklarim i papritur i Shqipërisë, ishte një manifestim pakënaqësie e mosdakordësie konstruktive për dhënë një mesazh të qartë mbi peshën e rënd të asaj ngjarjeje në rrugën e përpjekjeve të përbashkëta në normalizim përmes dialogut dhe bashkëpunimit rajonal. Nuk bëm një gest konsumit të brendshëm elektoral, siç janë prej kohësh tani më, dhe e them me keqardhje një sër gestesh të qeverisë në Prishtinë në raport me dialogun e normalizimit, përfshirë dhe qeverisë son përmes zërave të dytë dhe të tretë, përmbajtëm një qëndrim parimore politik në funksion të nxitjes së Brukselit për siguruar një përçapje serioze për një qëndrim të unifikuar të 27 vendeve anëtare, jo vetëm me qëndrimin e papranueshëm të Beogradit ndaj ngjarjes, por edhe me masa kuptim plota në adresë të Serbisë dhe lidhur me çfarë vjen, çfarë mund të vijë dhe nesër. Pozicioni i vetdobësuar diplomatik i Kosovës në sy të BE-s dhe SBA-s, si dhe vetviktimizimi diplomatik i Serbisë në ato sy, fal dhuratave politike të marra bujarisht nga gabimet e Prishtinës zyrtare në procesin e dialogut, e bëjnë jo të lehtë këtë përpjekje nga ana jon. Sa hera këtë akuza ndaj meje, rikthen akuzat si vëllau i Vučićit, kthehen edhe ato për Evropën, duke cilësuar si kuçke vjetër që na kalon në bal gjithnjë, si ata enveristët. Këtyre thirrjesh u shtuan edhe piskamat për sovranitetin e shtuar të atyre, pasi un thash që NATO të marrë në kontroll kufirin, tha Rama. Rama foli gjithashtu për marrëdhëniet personale me kryeministrin e Kosovës, teksa deklaroi se Kurtin e ka më shumë mik se Ramush Haradinajin. Ai tha se me Albinin nuk ka pasur kurrë asnjë problem personal, por ka divergjenca bot kuptimore mbi mënyrën se si arrihet tek qëllimi i përbashkët ndërkombëtar. Rama u shpreh se vetëm në sajt Haradinajit dhe komandantëve të tjerë të UÇK-s që kanë bërë luftën e vërtet me Serbin fashiste, ata që etiketojnë sot radhëtar të kombit, kanë këtë liri që po gëzojnë duke shpifur në rrjetet sociale, e cila është, siç tha, edhe e tepërt. Albin Kurtin e kam mik më shumë se Ramush Haradinajin. Me Albinin nuk kam patur kurrë asnjë problem personal, por me kryeministrin aktual të Kosovës kam divergjenca botkuptimore mbi mënyrën se si arrihet tek qëllimi i përbashkët ndërkombëtar. Fakti që me Ramushin kemi pasur një krisje në miqësi nuk më pengon të shpreh këtu në verin më të madhe për një video të porositur dhe shpërndar, kur Ramushi shfaqej duke trokitur gotat me përfaqësuesit e listës serbe. Do të ishte e neveritshme që të sulmoi për diçka të tillë, duke u futur në rreth si tradhtar i kombit. Kush nuk ka mizë nën kësull dhe kush nuk ka gur për të hedhur pa fshehur dorën, bën luftën kur është për të bërë luftën dhe bën paqen kur është për të bërë paqen. Turpin buloft ata që harrojnë me lehtësi se paqindra dhe mira Ramushët e UÇK-s nuk do ta gëzonin lirin, u shpreh Rama. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.